Selam aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Dëshiroj me bëni lutje për gjithë vëllezërit dhe motra që na shohin prapa kamerës. Do të them o Zoti im, kjo fytyrë e cila më shiqon mua, unë nuk e shiqoj atë, por se ti ja Rabbi e shah atë. Nëse kjo fytyrë që unë duke më shiqur mua është e mërzitur, gëzoje. Nëse është e smur, shëroje. Nëse është me frikë, kthe në siguri. Nëse është e varfër, pasuroje. Nëse është e humbur, udhëzoje. Nëse është e privume prej mirësive, i dhuroj mirësi. O Zot, jepi çdo të mirë muslimanëve dhe e shfrytëzoj rastin prej këtij vendi këtu. Më bëj dua për procesin për juve se muslimanët e parë të hershëm kur kanë bëj dua, kanë kërkuar diçka dhe për veten e tyre, kanë bëj dua për vëllezërit edhe motrat, mos i harroni vëllezërit edhe motrat që të bëni dua prapa shpinave të tyre. Allahu na bashkoftë në xhenet. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.